Peshkimi amator është jo vetëm një pasion, por edhe mundësi reale për të arratisur nga zhurmët, pluhuri dhe stresi i qytetit. Kjo lloj gjuetije veç kënaqësisë dhe kapurit peshk, të ofron edhe ajrin e pastër e gjithashtu një panoramë të mrekullueshme në çdo orë të ditës, që nga lindja e diellit, mesdita, perëndimi apo dhe mbrëmja. Për fat të mirë, dursit e jep mundësinë të merresh me këtë lloj sporti, sidomos në zonën e shëtitorës bregdetare deri në Currila, ku batllat janë një habitat i preferuar për shumë lloj peshqish. Gjuetia amatore në të shumtën e rasteve është një pasion i hershëm fëminor, i cili jo vetëm që nuk zbehet me kalimin e viteve, por përkundrazi, bëhet akoma dhe më i fortë. Këta të rinj, grepat e parë të peshkimit i kanë hedhur në durrës sikur ishin fëmijë, për të mos u ndarë më kurrë nga ky pasion i hershëm. Për sa orë po gjuani për pesh? Kemi këtu rreth gjysë ore që gjuajmë këtu, kemi dalë me shoqërinë me gjëra këtu, për shefër të kalu kohën më shumë. A ka rezultat peshkimi këtu në durrës pranë Currilave? Rezultat ka, po të rrish më shumë kohë, kurse ne më shumë për të kalu kohën vim këtu. Se është kohë e bukur sot, kemi dalë shumë plash. Marrëm dhe qikë reze, si të thosh. Kjo është e gjitha. Kemi afërsisht 32 orë, domethënë, edhe po gjejmë për sport. Por si shikon, domethënë, nuk deri tani s'kemi kap gjë, domethënë. Kur imagjinoj para 5 vjetësh, mushim një qese, tani s'bëhet fjalë fare, domethënë. Shumë dobët, nuk peshkët, po nuk mund të kapet. Muaj të dimrit janë të varfër dhe me ardhen dhe me ngrohen e ujrave afrohet peshku më shumë, si mendoni? Besoj se janë shumë të varfër. Gradualisht afrohet, domethënë duhet të ngrohet koha, po deri tani domethënë është shumë i varfër. Që një person të merret me peshkim amator, çfarë buxheti duhet të ketë? Për të qenë më konkret, sa kushtojnë krimbat për një ditë peshkim dhe sa kushton një kallam si ky? Domethënë kallamin unë e kam marrë në Itali, domethënë, por krimbat një qese vogël kushton 200 lekë reja, domethënë. Për 200 lekë reja. Po ne nuk e ngjyj më shumë për sport, nuk arrita kuptoj domethënë shpenzimet, domethënë më shumë ngjyj për me kalu kohën e lirë, domethënë, jo për çuar në peshk në shtëpi, ku dëgjon. Tani që dita nis të zgjas, janë të shumë të pasionuarit e këtij sporti, i cili vërtet nuk njeh mosh. Orët e zgjatura të pritjes me filispajin në dorë harrohen në çast, kur në grep bie ndonjë peshk i cili veç kënaqësisë së madhe, të fal edhe emocione të paharruara.